Është momenti I pasqyrës së shtypit të ditës, do ta nisim me gazetën shqiptare, titulli kryesor I saj sigurisht I referohet referimit për jashtimin e Tom Doshit, me ta pagoi të më vrasin, është deklarata e fortë e bërë dje nga Tom Doshi, deputeti Shkodrës, ai që do të kryente aktin takoi Tahirin. Partia Socialiste zbardhet debati, blushi kokdhimës, prift, Rama të kesh turp. Ambasada e Shteteve të Bashkuara të Amerikës Doshi I përfshirë në veprimtari kriminale. Spartak Brau Doshi tha që donte ta vriste kunati I Sali Berishës. Mëtej Artan Didi Doshi po pati fakte ti thot zdi gjë për biseda vrasjesh. Në zyrën time s'ka ardhur asa I as njëri tjetër është kjo deklarata e bërë nga kreu I policisë të shtetit për këtë çështje. Mëtej Arben Puto më 90-ën Alia është I rrezikshëm, Xhelili brutal, Kadare nuk është hero, por talent në faqet 18 dhe 19 të gazetës shqiptare. Kryetari I Partisë Demokratike Lulzim Basha meta të jap dorëheqjen si kryetar I kuvendit. Paratë pista, financat kemi bllokuar 18 milion euro. Raporti 462 raste. Shëndetësi, paketat e zemrës bën 100% falas në sanatorium. Ish drejtuesi I Ireneas, replika e ZP me Edi Ramën më 90-ën flet Hile Lushaku. Të tjerë tituj banesat sociale, emrat e 177 familjeve dhe qiraja mujore që paguan se cila, Tiran 320 dosje me probleme në faqen 11 I lexoni të gjitha. Opinioni ditës nga Natasha Lako, një ditë e lindjes dhe e perëndimit. Tjetër opinion nga Astrid Kosturi, ngërçi politik dhe absurdi I zgjedhjeve pas zgjidhje. Kjo është gazeta shqiptare me titull kryesor të faqes së saj të parë, kalojmë në një tjetër të përditshme, është gazeta Shekulli, krye artikulli I kësaj gazete, I referohet përjashtimit të Tom Doshit nga partia socialiste, vendimi I deputetit Shkodrës nuk do të jetë më pjesë e grupit parlamentar socialist, mbledhja e tensionuar në Selin Roz, deputeti largohet përpara vendimit. Ambasadat e SBA-s dhe të Bashkimit Evropian mbështesin vendimin e grupit socialist, Doshi flet për një plan për ta eliminuar fizikisht. Akuzat e deputetit Braho Kunati I Berishës 500.000 euro për eliminimin e deputetit Doshi, kreu I Komisionit të Sigurisë sqaron denoncimin e bërë nga Doshi 5 muaj më parë te Meta, ku akuzoi Agim Ramën. Kërkesa ndaj policisë së shtetit që të vijojë marrjen në mbrojtje të deputetëve dhe thirrja ndaj Doshit që të shkojë në prokurori për të dorëzuar dosjen. Partia Demokratike kërkon dorëheqjen e Metës dhe hetime nga prokuroria. Fjala Rama, Toma lirohet nga kontrata me Partinë Socialiste dhe të vërtetoj akuzat. Zgjedhjet Ilir Meta nuk kemi ende marrëveshje me Partinë Socialiste për të ndarë bashkitë. Opinioni nga Arben Rozhani, të gjitha rrugët të çojnë te doktori. Seanca Rama çon palokën në gjyq, PD-ja të provojë akuzat ndaj meje. Për të vjuar me të tjerë titujt gazetës Shekulli, emrat rekrutët e ri në forcat e armatosura, 204 fituesit që shkojnë në Bunavi. Gent Gazheli, drejtori I zyres pastrimi parave, një zyrtari lartë mori 1 milion euro, është ky titulli kryesor e lexoni shkrimin faqen 13. Sajmir Vishaj, legalizimi kanabisit, rrit turizmin dhe lufton trafikun. Mëtej historia, bamirë si Thoma Turtulli dhe traditat e humbura në Korç për më shumë lexoni faqet 18 dhe 19 të gazetës Shekulli. Do të vijojmë tani me një tjetër të përditshme. Pas Shekullit është gazeta Koha Jon, krye artikulli Bomb në thonjza në Partinë Socialiste, festime në Partinë Demokratike. Në faqen 3 lexoni më shumë lidhje me këtë zhvillim. Spartak Brau, Tom Doshi, tha para 5 muajve do më vras kunati I Berishës, një titull të shoqëruar edhe me foto nga konferenca e djeshme e kreut të Komisionit të Sigurisë. Akuzat e Tom Doshit, Basha, metat I abdorheqen, Rama I zhytur në krim. Ben Blushit, debati Rama Doshi, një histori që dëmton Partinë Socialiste. Zbardhe në replikat Rama Blushi në mbledhjen e grupit. Berisha akuza më e rëndë në 25 vjetë demokraci. Dyshimet çfarë përmban videoja 37 minutëshe. Fjalimi Rama pse Tom Doshi s'mund të jetë më me ne. Intervista e Vis Kushi e majta e fiton bindshëm zgjedhjet lokale. Intervista Mark Vataj, FK Kevitan modele dhe për ekipet e superiores. Koment, fizkultura jo thjesht orë mësimi për edukat
sportive nga Viron Bezhani për më shumë lexoni në faqen 8. Tek çështja doshit sërish reagojnë ambasadat, Shtetet Bashkuara doshi pretendohet se është përfshirë në veprimtari kriminale dhe Bashkimi Evropian individët me rekorde kriminale të largohen nga parlamenti. Në rubrikën Koha Online, detajet e spektaklit Big Brother, Elhajda Dani prezentohet me këngën e punuar nga Zzap dhe Chris. Filmi 50 hijet e grejt thyen rekord dhe raporti pastrimi parave sekuestrohen 15 milion euro. Këto ishin titujt kryesor të faqes së parë të gazetës Koha Jon. Për të kaluar te gazeta Tema, kryeartikulli i saj në fillim akuzoi Berishën, pastaj Metën, historia e atentatit të dështuar ndaj doshit në faqen 4 të gazetës Tema, mund të lexoni më shumë, shoqëruar edhe me foton e deputetit Tom Doshi. Editoriali merr bazën të mërziturit nga përballja e guximshme politike, mund të lexoni në faqen 8. Gjergj Rebara shkruan çështja Doshi si konsum i zakonshëm politik. Endri Xhafon, opinionin e tij si lexohet deklarata e ambasadës së Shteteve të Bashkuara në Tiranë në faqen 9. Edi Rama, Tomën e liroi nga Partia Socialiste dhe të shkoi të vërtetojë në mënyrë ligjore akuzat. Debati me dyert të mbyllura, Blushi Ramës ke marr peng partin. Kryeministri të të vi tur. Kush është Mihill Fufi dhe historitë e tij me vrasje dhe presione për të bërë deputet, i lexoni në faqen 3 të gazetës Tema. Shtetet Bashkuara mbështesin Ramën për përjashtimin e Doshit. Është një tjetër shkrim faqen 5, rubrika antena brenda familjes Kunati qarkore në bazë për grupin armiqësor të Tomës. Emigracioni po shteron forcën e punës, mund të lexoni faqen 10 dhe 11 të gazetës Tema. Do të vijoj me një tjetër të përditshme pasqyrën e shtypit. Është gazeta Shqip, kryeartikulli i saj për ditën e sotme, 500.000 euro për kokën e Tom Doshit. Kryeministri Rama nuk tërhiqet përballë shantazhit dhe Doshi mban fjalën duke tronditur më shumë se sa mazhurancën. Çfarë ndodhi dje në selinë e Partisë Socialiste? Deputeti i Shkodrës akuzon Ilir Metën, pagoi njerëz për të më vrarë mua dhe më hill Fufin. Një titull ky shoqëruar dhe me foton në faqen e parë të gazetës Shqip, mëtej reagimi Brahos, Doshi i tha Metës se donte ta vriste Berisha. Agim Rama kishte ofruar para për eliminimin. Videoja 37 minutëshe e dëshmitarit të komplotit, deputeti ai që foli u tentua të ekzekutoi, lexoni në faqen 4. Mëtej Shtetet Bashkuara përshëndesin përjashtimin e reagon Doshi, pretendohet për lidhje kriminale. Blushi sherr mes dy shokësh të ngushtë për plasjet brenda grupit të Partisë Socialiste. Ndarja e bashkive nuk ka pakt PS-LSI, Meta mahon zërat, jemi ende në bisedime për të gjetur kandidatët më të mirë. Shëndetësia, basti i humburit të gjithve, është një opinion nga Ilir Yzeiri dhe kanuni i Lek Hashashit është një shkrim nga Ahmet Dursun. Qeveria zotohet para FMN-s për rritje taksash, letra për drejtoreshën e fondit, rritje edhe për tarifën e energjisë. Sekseri i policit të kokainës, ndërhyrje me miq, jo me para, dyshimet për tentativën e emërimit me rrëshfet të Demushit. Korç, dritat papaguar që nga koha e Peleshit mbyllet stadiumi Skënderbeu, për më shumë lexoni në faqen 22. Këto ishin titujt kryesor të faqes së parë të gazetës Shqip. Kalojmë te gazeta Mapo. Kryeartikulli i kësaj gazete, Rama më pranë Metës ndëshkohet Tom Doshi. Meta ka paguar të më vras, deklarata e forte bërë dje nga deputeti Tom Doshi. Partia Socialiste përjashton deputetin e Shkodrës, votojnë kundër Ben Blushi dhe Koço Kokdhima. Tom Doshi, Meta ka paguar të më vras mua dhe më hill Fufin. Kam videon 37 minuta. Ministri Tahiri e ka takuar personin që do të më eliminonte. Basha, Meta të dorhiqet, Rama dëshmitar në krim. Hetimi, Rama, akuzat nuk u vërtetuan nga policia dhe prokuroria. Zbardhet debati, Blushi, ti ke frikë të votohesh nga baza, Rama të të vi turp. Në brëndësi, Braho, Doshi i tha Metës se vrasjen e kërkoi Kunati i Berishës. Mëtej Shtetet Bashkuara, Doshi pretendohet i përfshirë në veprimtari kriminale. Në rubrikën Op-Ed, në faqet 12 dhe 13 mund të lexoni, besimi i rusëve te Putini mund të mos tronditet nga vrasja e Nemcov nga Natalia Antonova. Kush nuk blen post, nuk blen as titull nga Oriola Musa.
dhe shkrimi Alfred Lelës toma në gabinën time. Ekonomi kredia me probleme zbriti në 22.8% në dhjetor, të dhënat më të fundit nga ana e shoqatës së bankave, dhe festivali Brigel Gjoka, koreografi shqiptar mes mjegullave të Pakistanit, në faqen 15 mund të lexoni më shumë, rubrika ngërë që Bujar Kapexhiut, spastrimi i radhës. Këto ishin titujt kryesor të MAPOS për ditën e sotme. Kalojmë te gazeta Tirana Observer. Kryeartikulli, misteret e planit për vrasjen e Doshit. E hëna e zezë dhe politikës, deputeti përjashtuar, Meta urdhëroi vrasjen time dhe të më hidh fufit. Braho, vrasjen e Doshit e kërkoi Kunati Berishës duke ofruar 500.000 euro. Deklarata e fortë që vjen nga ambasadat e Shteteve të Bashkuara Tom Doshi dyshime për përfshirje në veprëtari kriminale. Përgjigja Doshi i ambasadave kam video 37 minuta ku flitet për vrasjen time. Akuza, Rama dhe deputetet e Partisë Socialiste asnjë koment për deklaratën e Doshit. Përjashtimi i Doshit, debate mes Edi Ramës dhe Ben Blushit, deputeti socialist ke marr peng partin, kryeministri të vi turp. Kreu i Partisë Demokratike, akuzat e Doshit, Basha, Meta të jap dorheqen. Mëtej intervista ambasadori Kohen, Izraeli, projektet mëdha në Shqipëri për më shumë lexoni faqen 6, Greva, Nishani, studentët kanë të drejtë, rektori, kur u regjistruan, i pranuan tarifat. Reforma, energjia, FMN paralajmëron rritje të re, çmimesh në faqen 4, mund të lexoni më shumë. Në rubrikën opinioneve, Bullgaria dhe Shqiptarët, shkruan Kopi Kyçuku, 10 sfida për imazhin e Shqiponjave nga Xhafer Rakiplari dhe arsimin në përmet nga Nuri Dragoj, lexoni faqen 14. Rubrika Shëndet, cilat janë procedurat e abortit dhe çfarë ndodh më pas. Kjo ishte gazeta Tirana Observer me titull kryesor të saj. Kalojmë tek gazeta Standard, kryeartikulli përjashtohet nga Partia Socialiste Tom Doshi, Rama nën tutelën e Metës, kreu i LSI-s dha urdhër të më vrasin. Rama, pse përjashtuam Tomën, s'ka nevoj, s'ka asnjë provë se Doshit i rrezikohet apo i kërcënohet jeta. Shtetet e Bashkuara mirëpresin përjashtimin e Doshit, pretendohet se është përfshirë në veprimtari kriminale. Blushi Ramës, s'ka punë Partia Socialiste me përjashtimin, ke marrë peng partin, kryeministri të vi turp. Basha, Meta t'i jap dorëheqjen, së bashku me Ramën është i zhytur në krim e shantazhe në faqen 2, 3 dhe 4 të Standard mund të lexoni më shumë. Vendimi përcaktohet çmimi maksimal i barnave nga importi, lexoni në faqen 19. Rasti i studentëve, Partia Demokratike duhet urgjent interpelancë me Ramën për dhunën e policisë së shtetit. Statistika zyrtare zhgënjen në akciza, mungojnë 421 milion lek në buxhet. Projektet thirrja e dytë për fondin 1 miliard lek përfitojnë vendorët. 70 vjetori, klarineta e Ustala Ver Bariut, dhurat poetit Gjevajir Spahiu. Operacioni në fillim të pranverës pranga 4 personave të përfshirë në 5 vjedhje. Pranga 25 vjeçarit kërcënon të ishtë dashurën do të publikoj foto intime, ngjarja që ka ndodhur pra në martësit madhe. Logos dhe artë me çfjal të ta them dashurin në suplementin e gazetës Standard nga faqa 13 deri në 17. Do të vjoj me një tjetër të përditshme, është gazeta Telegraf, kryeartikulli SBA mirëpresin vendimin e Partisë Socialiste për përjashtimin e Tom Doshit. Orë pasore me mbledhjen e grupit parlamentar socialist, debatet e deputetëve, Edi Rama t'i japi mundësi Tomës të lirohet nga bara e kontratës me Partinë Socialiste dhe të provojë para drejtësisë akuzat. Spartak Brau, Doshi kishte informuar se Kunati Berishës kishte ofruar 500.000 euro për ta vrarë me qëllim destabilizimin e vendit, nëse ka prova t'i dërgoj në prokurori. Lulzim Basha i kërkoj prokuroris të nisë me njëherë hetimet për akuzat. Bashkimi Europian bështesim hapat për dekriminalizimin e parlamentit, një titull ky shoqëruar edhe me një fotomontazh në faqen e parë të gazetës Telegraf. Çmimet klienteliste të ilaçeve, gënjeshtrat e ministrit me çmimet e ilaçeve dhe krahasimin me vendet e Bashkimit Europian, skema e grabitjes me rimbursimet dhe analizat për barnat false që nuk japin efekt, lexoni më shumë në faqen 7. Fotografi John Milley, fotografia e Picassos është ndër kryeveprat e artistit shqiptar, jap se konsiderohet ndër 100 më të mirët e botës. Intervist me Luan Zhegun, ishte koha kur u dënua Francesc Kradi e Sherif Merdani dhe lëvizjet quheshin shfaqe të huaja, festivali 14 në RTS dhe çmë tha Vaçezdela pas perdeve.
Të tjerë titull kryetari i kuvendit Ilir Meta ka ardhur koha të bëjmë ndryshime në kodin zgjedhor dhe formulën e komisionit. Flet Spartak Ngjela, rilindja është përrallë që mund të tregohet fëmijëve për t'i zënë gjumi, ja tre reformat e mëdha. Ankandi energjisë 1 miliard fitime nga kompanitë e huaja që privatizuan hidrocentralet në kohën e Berishës. Kjo ishte gazeta Telegraf me titull kryesor të faqes së saj të parë. Kalojmë të gazeta 55, kur artikulli Rama, shefi i krimit në Shqipëri, referuar zhvillimeve më të fundit, sigurisht edhe gazeta 55 në Partinë Socialiste, Basha, ne do t'i prim kësaj sfide që do t'a çliroj vendin nga tumori malinj i krimit. Reagon kryetari i opozitës, ka shqiptar që të pranoj për kryeministër apo kryetar parlamenti dikë që akuzohet për organizim në vrasje. Deklarata Doshi do t'i dalë Ramës si rival me 60 kandidat në zgjedhjet vendore. Nis kryqëzata në Partinë Socialiste, përjashtohet deputeti Tom Doshi që denoncoi majorancën se ka paguar për ta vrarë. Berisha ogur i zi për stabilitetin e vendit, ish kryeministri, pretendimet e Doshit se Rama ka paguar për ta vrarë, akuza më e rëndë në 25 vitet e fundit. As luft, as paq, veç pezull është një opinion nga Qemal Sakajeva. Mëtej, vrasja e Boris Nemtsov lajmëron afrimin e një epoke të zymt për Rusin nga Christian Keril i Foreign Policy. Rëndësia geostrategjike e lugitës të Preshevës për shqiptarët dhe rajonin shkruan Nehat Hyseni. Avni Ponari, miqësia Shqipëri-Japonisht për fill largësinë geografike, bashkëpunimi do të konsolidohet, intervistë me konsulin e përgjithshëm të nderit i Japonisë në Shqipëri. Këto ishin titujt kryesor të faqes së parë të gazetës 55, do të vijojmë me gazetën Rilindja Demokratike. Vrasësit është kryeartikulli i kësaj gazete, 600.000 euro për kokën e Doshit dhe Fufit. Debatet në grupin e Partisë Socialiste me Ramës, Doshit dhe Blushit. Berisha akuza më e rëndë në 25 vitet e fundit. Paloka, Rama s'më dërgon dot Koçon për pajtim. Mafia, video 37 minutëshe me dëshmin e atentatorit të paguar. Ndizet revolta, Basha, Metat i jap dorëheqjen e të vijet në dispozicion të drejtësisë. Tritol në Fushkruj, hidhet në erë makina e biznesmenit, i shoqëruar edhe me foto. Avokati djallit shkruan Bledi Kasmi në opinionin e tij dhe kaubojësit e rilindjes së zezë nga Piro Guremani. Partia Demokratike interpelancë urgjente me Ramën për dhunën. Kjo është gazeta Rilindja Demokratike, do të vijojmë me një tjetër të përditshme, është gazeta Integrimi. Meta për zgjedhjet vendore, për ne e rëndësishme është cilësia e kandidatëve, jo përkatësia partiake. Në ndrejtimin e kreut të kuvendit, seminari forcimi i pavarësisë së organeve të menaxhimit zgjedhor në faqen 3. Përjashtimi nga Partia Socialiste i deputetit Tom Doshi, reagon Shtetet e Bashkuara dhe Bashkimi Evropian, pro vendimit Partisë Socialiste, marrim seriozisht kanosin e krimit ndaj demokracisë. Spartak Brao, prokuroria të zbardhë të vërtetën për pretendimet e deputetit Doshi. Mëtej, Arnau Dov, Ballkani perëndimor është shumë i rëndësishëm për Bashkimin Evropian, intervista për atë shë ambasadorit të Bullgarisë. Miratohet kuvend marrëveshja me bankën EKS për QSUT-n, Petrit Vasili mbështesin projektin shëndetësiat mos përdoret më nga askush për luft politike. Ky është gazeta Integrimi me titull kryesor të saj, kalojmë te gazetat sportive, është gazeta Sport Express, rrëfimi i Duros, trajneri Partizanit thyen heshtjen tre javore, komenton takimin e shumë përfolur në kupë, ju tregoj eliminimin nga kupa dhe objektivin titull, Laçi jam me tifozët e kuq. Në faqen 5 mund të lexoni të plot këtë rrëfim. Ndiku Mana parashikon parakalimin në Korç, deklarata e bërë nga lideri Bardhe Blu. Telashe për korçarët, 28 milion lek borx ka negociata me OSHE-n. Skënderbeu 2 vjet papaguar drita, Taka e mendon për ndeshjen me Tiranën, nuk i diskutoi 3 pikët. Flamurtari për Idrizin sezonis është mbyllur, nuk i hap rrug as kujt. Vllaznia, ironia e shtubinës nga akuzues tani bëhet një avokat, Kuksi, kryesuesit mendojnë për Teutën, Gjici pret vetëm fitoren. Legionari, 11 muaj pritje, Basha, një çlirim për mua. Nga zhvillimet në sportin ndërkombëtar, super sfida, shumë zhurm për asgjë, Juve mbetet plus 9. Inter, Icardi, gati rinovimi deri në vitin 2019. Gjermani, Müller i përgjigjet Rojsit, do festoj si Laki Luku. Të ishin titujt kryesor të faqes së parë të gazetës Sport Express, kalojmë të gazeta Gol, Skënderbeu Tirana në dilemë, stadiumi
nuk paguan dritat, për shkak të një borxhi prej 24 milion lekësh të vjetra, takimi i programuar për në orën 17 mund të mos zhvillohet, në faqen 2 lexoni më shumë. Ndikumana shkojmë në Korçë për të fituar. Mëtej, Milani, ultimatumi, Verona, shansi fundit i Inzagit. Stadiumi, tapeti nuk është gati, Tirana, Kuksi nuk do të luhet në Qemal Stafa. Pejt shëndrohet në shpëtimtar të ekipit të Kuksit, Kroati ka qenë decisiv në 9 takime, ku ka dhënë 25 pik verilindorve. Fenomeni moda e re në superiore, heshtja për shtyp. Kjo ishte gazeta Gol me titull kryesor të faqes së saj të parë, kalojmë te gazeta Sport Plus, kryeartikulli shpëtim duro, ja e vërteta e eliminimit të Partizanit në Laç në faqen 5. Genialiteti i Glitares në zbulimin e talenteve, lexoni në faqen 19. Tirana, Ndikumana, fitoria ndaj Skënderbeut, pik dhe besim. Skënderbeu, Ilirian Përmeti me Tiranën vendimtare. Partizani vështirë, por e mundim, është deklarata e bërë nga Maxhuni i Flamurtarit. Personazhi, Vangel Capo, filozofi futbolit fjerak, trajneri historik i Apolonis. Gjudo, Tirana bën ligjin edhe në kupën e Shqipërisë. Legionarët ka planin në formacionin ideal të Bundesligës së dytë. Të tjerë titull nga futbolli vendit, Kuksi kërkon kthesën me Teutën, hyrja falas, telenovela Vllaznia, Rajneri më sulmojnë se jam i huaj. Trajneri Luan Pinari refuzon të marrë Dinamon. Titujt nga sporti huaj në gazetën Sport Plus për ditën e sotme, Itali Juventus prek titullin, Roma zgjohet shumë vonë. Angli Jose Mourinho në delir ushqehem me trofe. Gjermani skandali dopingut përfshin Stuttgartin e Freiburgun. Spanjë Lionel Messi në 10 golashënuesit e të gjitha kohërave. Kjo ishte gazeta Sport Plus me cilën kemi përfunduar pasqyrën e shtypit të ditës.